Historia 29, në vargun 26, Kurani urdhëron muslimanët që të thonë të krishterëve: ne besojmë në ata që na është zbritur neve dhe në ata që ju është zbritur juve. Zoti ynë dhe Zoti juaj është një dhe ne atij në shtrohemi. Por shumë muslimanë thonë të krishterëve diçka shumë të ndryshme. Ata thonë nuk besojmë të libri juaj sepse është ndryshuar dhe Zoti juaj është një Zoti pa vërtet. Nëse muslimanëve ju është thënë që të besojnë tek ajo që na është dhënë neve, përse ata thonë që nuk besojnë te Bibla, tek e vetmja zbulesë që ne kemi? Dhe nëse ju është thënë që Zoti ynë dhe Zoti i tyre është një, përse ata në të kundër thonë që Zoti ynë është një Zoti pa vërtet? Shtetur në Bibël, Zoti është Trinitet, një në natyrë apo në esencë, por tre fizikisht, Ati, Biri dhe Shpirti i Shenjtë. Biri hyri në krijim si Jezusi nga Nazareti. Jezusi u tij në kryq për mëkatet tona dhe u ngrit nga tutekuj. Kurani i mohon që të gjitha këto, dhe një musliman nuk mund të thotë që beson në Bibël apo që Allahu dhe Zoti i Biblës janë i njëjti Zot. Muslimanët duhet të mohojnë Biblën, sepse Bibla kundërshton Kuranin. Por, këtu muslimanët kanë një problem. Kurani deklaron që Toraja dhe Ungjilli u shpallën nga Allahu. Në surën 3, vargjet 3 dhe 4 lexojmë: ai të ka shpallur të librin me të vërtetën e saktë duke përcaktuar shpallet e mëparshme. Ai i ka zbritur Teuratin dhe Ungjillin më parë si udhërrëfyes për njerëzit dhe ka zbritur edhe dalluesin. Pra, Allahu shpalli Toran dhe Ungjillin si udhërrëfyes. Por miq tanë musliman na thonë që Allahu nuk mund ta mbronte Toran dhe Ungjillin, dy këto u korruptuan nga njerëzit. Pa dyshim, këtu duhet të dyshojmë kur njerëzit na thonë që Toraja dhe Ungjilli kanë dyshuar, sepse Kurani na thotë se askush nuk mund të dyshojë fjalët e Allahut. Në surën 18, në vargu 27, lexojmë: dhe lexo ato që të shpallur ty nga libri i Zotit tanë. Askush nuk mund të ndryshojë fjalët e tij, dhe ti nuk e për të gjetur kurfar strehe e përveset e kaji. Këto miqtani musliman më të thonë: së pari, kjo do të thotë që askush nuk mund të ndryshoj Kuranin, por vargu nuk thotë që askush nuk mund të ndryshoj Kuranin, thotë që askush nuk mund të ndryshoj fjalët e Allahut. Toraja dhe Ungjilli sipas Kuranit janë fjalët e Allahut. Pavarësisht se Allahu thotë qartë që askush nuk mund të ndryshoj fjalën e tij, shumë muslimanë pohojnë që Ungjilli është ndryshuar nga apostulli Paul ose nga të krishterët e mëvonshëm. Nëse Ungjilli është korruptuar, pyesin veten pse Kurani thotë që të krishterët e kanë akoma Ungjillin gjatë kohës së Muhamedit. Në surën 7, vargu 157, lexojmë: dhe atyre që ndjekin të dërguarin ton, profetin që nuk di shkrimin e plotësim, të cilin ata do ta qenë të shënuar në shkrimet e tyre në Teuratën e Ungjill, ata janë të fituar. Si mundën të krishterët të gjenë Muhamedin të përmendur në Ungjill, kur supozohej se Ungjilli ishte korruptuar shekuj më parë? Mos thotë Allahu që e qenë Muhamedin të përmendur në shkrimet tona të korruptuara? Por ne nuk e qenë as pak Muhamedin të përmendur në libra tanë, përvese në një paralajmërim të përgjithshëm për profetë rrem që vinë dhe i largojnë njerëzit nga Ungjilli. Dhe nëse e qenë Muhamedin të përmendur në shkrimet tona, si ta tim që kjo nuk është një nga pjesët e korruptuara, disa shkrimet tona kundërshtojnë Islamin, përse duhet i drejtohet atyre Allahu për të provuar vërtetësinë e Islamit? Por Allahu vazhdon edhe më tej me thënë të tilla: ai urdhëron të krishterët të gjykojnë duke mbështetur në urdhërimet e Ungjillit. Në surën 5, në vargun 47, lexojmë: le të gjykojnë njëtarët e librit ashtu siç ka shpallur Allahu në të. Çdo që nuk gjykon sipas asaj që ka shpallur Allahu, ai është keqbërës i vërtet. Pse na urdhëron Allahu që të gjykojmë me një libër të korruptuar? I vetmi Ungjill që ne kemi kundërshton Islamin. Pra, duke u bindur urdhërimit të Allahut që të gjykojmë sipas Ungjillit, nxjerrim përfundimin që Islami është i pavërtetë. Allahu vazhdon në të njëjtën linjë dhe në surën 5, në vargun 68. Thuaj: o i thartë të librit, nuk do të keni asgjë në vi derisa ti përmbajeni Teuratin dhe Ungjillin dhe asaj që është shpallur nga Zoti juaj. Përse do të na thoshte Allahu që nuk kemi vend ku të qëndrojmë nëse nuk qëndrojmë në një libër të korruptuar? Nëse Ungjilli është korruptuar, a nuk duhet Allahu që të na thoshte që të mos e lexonin dhe që të besonin vetëm te Kurani? Pra, Kurani pohon qartë që Ungjilli është autoritar për të krishterët. Dhe kjo ka kuptim vetëm nëse autori i Kuranit besonte që të krishterët kanë fjalën e Zotit. Por Ungjilli nuk ishte thjesht autoritar për të krishterët. Ishte gjithashtu autoritar dhe për vetë Muhamedin, dhe sipasoj dhe për vetë muslimanët. Një ditë Muhamedi filloi të kishte dyshime rreth shpalljeve që bënte dhe si përgjigje ndaj këtyre dyshimeve, Allahu e urdhëron Muhamedit që të shkojë tek njerëzit e librit, e prenjtë të të krishterët për konfirmim. Në surën 10, vargu 94, lexojmë: nëse ti je në dyshim për atë që të kanë kemi shpallur ty, pyetje ata që kanë lexuar shkrimet para teje. Patyshim ty të ka ardhur e vërtetë nga Zoti yt. Prandaj mos u bëj kurse si nga ata që dyshojnë.
Muslimanët sot pretendojnë se Kurani gjykon mbi Biblën, dhe meqense Bibla kundërshton Kuranin, muslimanët supozojnë që Bibla duhet të mos pranohet si e vërtetë, por bazuar në Kuran është plotësisht e kundërta. Bibla gjykon Kurani dhe vetë Muhammeti mundi konfirmon të shpallet e ti vetëm duke kërkuar nëse ato përputheshin me shkrimet e njerëzve të librit. Përderisa Muhammeti vazhdoi të predikonte Islamin, me sa duket nuk e mori seriozisht këtë gjë. Nëse ai do të shkonte tek njerëzit e librit që të konfirmonte shpallet e ti, do të ishte detyruar të hiqte poshtë Kuranin. Kjo për arsye sepse Kurani i drejton muslimanët në një dilemë të pashmangshme. Ose të krishterët i kanë fjalët e frymësuara të ruajtura dhe autoritare të Zotit, ose nuk i kanë. Vetëm këto dy mundësi ekzistojnë. Nëse ne kemi fjalën e frymësuar të ruajtur dhe autoritare të Zotit, Islami është i pavërtetë, sepse Islami kundërshton atë që ne kemi. Nëse ne nuk e kemi fjalën e frymësuar të ruajtur dhe autoritare të Zotit, Islami është i pavërtetë, sepse Kurani konfirmon frymëzimin, ruajtjen dhe autoritetin e librit tonë. Sido që të jetë, Islami deli pa vërtet. Duke konfirmuar shkrimet të cilat kundërshtojnë thelbin e mësimeve të Islamit, Islami veçkatrohet. Ju muslimanë që nuk doni të besoni në një fe e cila veçkatrohet, duhet të gjeni një fe të re. Që inkurajojnë miqtë tanë muslimanë që t'i bindën Ungjillit, ashtu si urdhërojnë të dyja besimet.